Reagimet të forta kanë ardhur nga Bashkimi Demokratik për Integrim lidhur me propozimin e Ivan Stojković në postin e zëvendës kryeministrit dhe ministër për marrëdhëniet mes bashkësive. Ata kanë akuzuar koalicionin vlenë se marrëveshjen e Ohrit e kanë lënë në duart e një serbi me bindje putiniste. Marrëveshja e Ohrit për herë të parë pas vitit 2001 në dorë të një serbi me bindje putiniste. Ndryshimi sapo filloi, shkruan Arber Ademi, nënkryetari i BDI-s. Ndaj akuzave të Frontit Evropian ka reaguar Izet Mexhiti. Sipas tij, BDI po manipulon. Ai ka kujtuar BDI-s se kjo ministri kishte ekzistuar nga 2008, ndërsa në dorë të Stojkovicit nuk mbetet avancimi dhe mbrojtja të drejtave të shqiptarëve. Makinaria propagandistike Artan Grupit dhe Bujar Osmanit nuk ndalet. Ata populli dënoi me vot për shkak se në vend që të bëjnë punë talleshin me shqiptarët dhe luanin futboll nëpër zyrat e ministrive. Nuk e merr Ivan Stojković ministrin për sistemin politik e as për marrëveshjen e Ohrit. Stojković është propozuar ministër për marrëdhënie ndërmjet bashkësive, ndërsa kjo ministri që është themeluar në vitin 2008 derivon kishte në ingrediencë mbrojtjen, kultivimin dhe afrimin e grupeve etnike më të vogla se 20%. Pra ingerenca në avancimin e të drejtave të turqve, serbve, boshnjakve, romve dhe të tjerve u shprejzet me gjithi. Kryetari i Lëvizjes Demokratike, por me njëherë ka ardhur kundër reagimi i BDI-s duke theksuar se etja për pushtet erëson sytë dhe mendjen. Betejë për legitimitet nuk është betejë për pushtet, po për dinjitet. Izet Mexhiti po demonstron ignorancë masive ose paturpsisht e gënjejnë opinionin publik nga mungesa e njohjes elementare të ligjeve. Edhe me ndryshimet e para disa ditve, Ministria për Marrëdhënie mes Bashkësive e ka kompetencë të plot marrëveshjen e Ohrit, gjuhën shqipe, flamurin kombëtar, përfaqësimin e drejtë dhe adekuate të tjerë. E para Mexhiti e pranon që partneri i tij qeverisës dhe koleg në qeveri është putinist dhe vuçisti Stojković. Mexhiti nuk ka fuqi të ndaloj politikanin pro Putin dhe pro Vučić, të jetë partneri i tij e të marrë në dorë fatin e marrëveshjes së Ohrit, gjuhës shqipe, administratorëve shqiptarë të tjerë. Stojković thot, Kosova është Serbi, Stojković do të ulet në vendin Artan Grupit, Sadullah Durakut, Hazbilikës, Abdyleqim Ademit, Musa Xhaferit, Imer Aliut, Imer Selmanit, Festim Halitit. E dyta nuk ekziston ministri e themeluar në 2008-ën. E treta nuk ekziston ministri për komunitetet në 20% dhe as kategori të tilla. Ndoshta flet për agjensin për komunitetet më të vogla se 10% dhe nuk e di që asnjëherë s'ka patur ministri të tillë. E katërta, ministra për sistemin politik dhe marrëdhëniet mes komuniteteve u themelua në 2019-ën dhe trashëgoi sekretariatin për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. E pesta këtë ministri VMRO DPMN-ja e riemëroi në Ministri të Marrëdhënieve mes Bashkësive. E gjashta nga 25 antarë të kabinetit propozuar qeveritar, Vredi ka marrë 5, nga të cilat 3 janë për byrek sipas kompetencave dhe portofolit. E shtata Miskovski në festën e Kurban Bajramit i tha që 34% apo 75% të pozitave të shqiptarve që i kanë patur deri më sot i kanë rikthyer. E treta VMRO sapo i qortoi drejtuesit e Vredit për kombëtaren. Asnjë përgjigje nga Izeti, Bilali, Afrimi, Arbeni, Çoko. E nënta nuk ju dëgjua zëri as për Makedonski Albanski. E dhjeta, pse nuk po zgjidhesh ministri i punëve të brendshme siç premtove dhe ai keni në program? E 11-ta, a e formuat ministrin për diasporën, bankën shqiptare, a i ndatë nga 10.000 euro për secilin qytetar? E 12-ta, që të lidhë ty me ambientin, ekologjin, kur e ka tandise qajirin në lagjet pabanueshme? E 13-ta, premtuat 20% granë ekzekutiv? E 14-ta, trumpetuat për rini dhe ndryshim në ekzekutiv, ndërsa u bët vetë ministra pa legitimitet? Kur s'keni themel lëkundesh lehtë, vasalitetit të bën shërptor, mungesa legitimitetit të bën mashtrues të vullnetit të popullit, shkruan në reagimin e ti partia Bashkimit Demokratik për Integrim.